Ku ndodhesh në këto momente, çfarë ke mundur të mësosh nga takimi me dyert të mbyllura në kryeministrin midis Anthony Blinken dhe kryeministrit Rama? Ashtu sikur se e the edhe ti Ilir, duke qenë se takimi është me dyer të mbyllura, është një mision i pamundur për çdo gazetar që të mësojmë atë se çfarë zoti Blinken dhe zoti Rama kanë diskutuar mes tyre, mund të vetëm të hamencojmë apo të po themi të përmendim ato që zoti Blinken dhe zoti Rama i deklaruan në konferencën të vetëm pak minutave më parë në piramidën e Tiranës dhe të themi në pritje të asaj se çfarë do të deklarojnë në konferencën për shtyp që është planifikuar për të zhvilluar mes të dyve, pra sekretarit amerikan të shtetit dhe kryeministrit të Shqipërisë. Po, Ardit, gjithashtu ka zhvilluar edhe një takim të shkurtër gjatë fjalës, përpara fjalës së tij tek piramida përpara të rinve me krerët e institucioneve drejtësisë apo jo? Po, ka qenë një takim i shkurtër që zoti Blinken ka zhvilluar me kreun e SPAK zotin Dumani, gjithashtu është takuar edhe me të tjerë drejtues të institucioneve të drejtësisë, duke nisur që nga kreu i ILD-s zoti Artur Metani, kryetarin e gjykatës së lartë Sokol Sadushi dhe Olta Zaçajn, kryetare e gjykatës kushtetuese, pra janë këta kupola drejtuese institucioneve të reja të drejtësisë të dalë nga reforma në drejtësi, një reformë aq shumë e diskutuar në Shqipëri, por shumë e mbështetur dhe shumë e suportuar që në hapat e parë para të saj, madje që kur ka qenë vetëm një ide në vitin 2014 apo në vitin 2015, ka qenë një tjetër sekretar amerikan i shtetit, aso kohë John Kerry, i cili publikisht gjatë vizitës që zhvilloi atëherë në Tiranë, deklaroi mbështetjen e plot amerikane për zbatimin e kësaj reforme, një mbështetje të cilën zoti Blinken e konfirmoi në fakt edhe gjatë ditës së sotme dhe pritet që ta rikonfirmoi jo vetëm me takimin që zhvilloi me krerët e këtyre institucioneve të drejtësisë, por me sipas të gjitha gjasave edhe gjatë fjalës dhe konferencës që do të mbajë me zotin Rama vetëm pak minuta më pas nga kryeministria fill pasi të përfundojnë takimin bilateral që janë duke zhvilluar në këto momente.